Letra e par e apostolit Paul drejtuar Timoteut. Pali apostull i Jezus Krishtit. Me urdhër të përëndis, shpëtim tarit ton dhe të zotit Jezus Krisht, shpresës ton. Timoteut, birit të vërtet në besim. Hirë, më shirë dhe pache, prej përëndis atit ton dhe prej Krishtit Jezus, zotit ton. Ashtu si të nzita kur unisa për në Macedoni, qëndrone e fes për të urdhëruar disave, të mos mësojnë doktrinat të tjera, dhe të mos meren me prala dhe me genealogji që skan të sosur, të cilat shkaktojnë për qarje më te përse sa vepra e përëndis që më bështetet në besim. Qëlimi këti urdërimi është dashuria, pre një zëmre të pastër, pre një ndërgjegje të pastër dhe pre një besimi jo të shtirur. Disa duke u shmangur nga këto gjëra, u këthyë në biseda të kota, dhe duke dashur të jenë mësues të ligjit, nuk kuptojnë as ato që thon, as ato që pohojnë. Dhe ne e dimë se ligji është i mirë, në qoftë se njeriu e përdor si duhet. Duke ditur këtë që ligji nuk është vën për të drejtin, por për të pabesat dhe rebelët për të ligët dhe mëkatarët, për të pamëshirshmit dhe të ndyrët, për ata që vrasin babe nën për vrasit, për kurvarët, për homoseksualët, për grabitësit, për remët, për ata që shkelin betimin dhe për çdo gjë tjetër që bie në kundërshtim me doktrinën e shëndosh. Sipas ungjillit të lavdisë të të, të lumit Perëndi që më është besuar. Dhe e falenderoj Krishtin Zotin ton, që më bën të fort, sepse më të shmoj të denj për të besuar, duke më vënë në shërbimin e ti. Që më parë unë ishta blasfemues për ndjekës dhe i dhunëshëm, por më dha më shira, sepse i bëja nga pa dia në mos besimin tim. Kështu hiri Zotit ton Jezus Krisht. Te proj pa mas me besimin dhe dashurin që është në Zotin Jezus Krisht. Kjo fjal është e sigurt, e denjë për të pranuar plotësisht që Krishti Jezus erdi në botë për të shpëtuar më katarët, nështë të cilët unë jam i parë por pra ndaj u më shirova. Që Jezus Krishti të tregoj më për para në mua, gjithë zë për të qenë shëmbull për ata që do të besojnë në të për jetë të përjetëshme. Dhe mbretit të amëshuar, të pavdekshmi, të padukshmi, të vetmit përëndi, të ditur i qofë nderi dhe laftia në shekuj të shekujve. Amen. Po të abesoj këtë detyro, Timote, o birë, si pas profecive që u bën më parë për ty, që si pas tyre të bësh luftimin e mirë. Duke pasur besim dhe ndërgjegje të mirë, sepse disa duke e hedhur poshtë, u bën lundër thyër rje në besim. Ndër këta janë Imoneu dhe Aleksandri, të cilët unë i dorzova në duart e satanit që të mësojnë, të mos blasfemojnë. Letra e parë e Timoteut, kapitulli 2. Të bëjë thirje pra, para se gjithasht që të bëhen përgjërime, lutje, ndërhyrje dhe falenderime për të gjithë njerëzit, për mbretrit e për të gjitha ta që janë në pushtet, që të mund të shkojmë një jetë të qetë dhe të pashmë me gjitho përëndishmëri dhe ndërë sepse kjo është e mirë dhe e pëlqyer përpara Perëndis, shpëtimtarit tonë i cili dëshiron që gjithë njerëzit të shpëtohen dhe arri të arrijnë njohjes të vërtetës Në fakt, një është Perëndia. Dhe një i vetëm është ndërmjet si midis Perëndisë dhe njerëzve. Jezus Krishti, njeri, i cili e dha veten si çmim për të gjithë. Për dëshmim, për dëshmim në kohën e caktuar për të cilin unë u vura predikues dhe apostull. Them të vërtetën në Krisht nuk gënjej, mësuesi jo e brejnve në besim dhe në të vërtet. Dua pra që burat të lute në të shto vend, duke ngritur duart të pastra, pa mëri dhe pa grindje. Në mënyrë të njëjt dua që dhe grat të vishen hishëm, me cip dhe modesti, dhe jo me gërsheta, a me ar, a me margaritar, a me robat të shtrejnëta, po me vepra të mira, si që ka hije grave që i përkushtohen përëndis. Grua ja le të mësoj në heshtje dhe me qëtonë në shtrim. Nuk e lejoj gruan që të mësoj, as të përdori au të pushtet në biburin, por të rrine heshtje. Në fakt së pari u formua Adami dhe më pas Eva, dhe nuk u gënjua Adami, por grua ja u gënjua dhe ra në shkelje. Me gjithata, ajo do të shpëtoj duke lindur fami, në qofë se do të qëndroj në besim, në dashuri, dhe në shenjë të ri me modesti. Letra e parë drejtuar Timoteut, kapitulli 3. Kjo fjalë është e sigurt. Në qoftë se dikush dëshiron të bëhet peshkop, dëshiron një punë të mirë. Duhet pra që peshkopi të jetë i patëm, burri një gruaje të vetme. Ti jeti përmbajtur i arsyeshëm, i matur, mikpritës, i Zotit të mësojtë të tjerë të mos merret pas verës, të mos jeti dhunshëm, të mos jetë koprac, por i but. Jo grinda të mos lakmoj paran. Njëri që e veri që e mirë familjen e vet dhe i ka fëmijët të bindur dhe të shtoj me çdo lloj mirësjellje. Sepse në qofë se dikush nuk di të qeveris familjen e vetë, ve, si do të kujdeset për kishën e përëndis? Të mos jeti por sa kërthyër në besim, që të mos i rritet mendja dhe të bjerë në gabimet e djali ma dje duhet që a i të ketë të shmim të mirë, edhe ndër të jashtëmi, që të mos shajt dhe të bjerë në lakun e djallit. Gjithashtu dhjakët duhet t'i endi një tos, jo me dy faqe në fjalë, të mos jepen pas verës të tepërt, të mos lakmojnë fitimet të paliqme, dhe të arruajnë misterin e besimit me ndër shmërit të pastër, se edhe këta le të vijen më parë në provë, pastaj të akryen shërbesën e tyre po të jenë të patë me. Edhe bashkë e tyre, të kenë dignitet, jo shpifarake, por të përmbajtura dhe besnike në gjithë shka. Dhjakët të jenë bashkë të një gruajet të vetme, t'i drejtojnë mirë fëmijet dhe familjet e veta. Sepse ata që e kanë kryer mirë shërbesën, fitojnë reputacion të mirë dhe sigurit të madhe në besim në Jezus Krishti. Po t'i shkryoj këto gjëra, duke shpresuar që të vi vetë së shpejti të këtit por po u vonova, ta dishte si duhet të silesh në të shtëpin e përëndis. Që është kisha e përëndis e gjallë, shtylla dhe mbështetja e së vërtetës. Dhe s'kas një dyshim se misteri më shires është i madhë. Përëndia u shfaqë në mish, u shfaqë sua në fryll, u dukë ndër ëngjëj, u predikua ndër jo e brejnë, u besua në botë, u ngritë në lafti. Kapitulli 4 dhe fryma e thot shkoqur se në kohët e fundit disa do të mohojnë besimin, duke u vënë vesh frymrave gënjeshtare dhe doktrinave të demonëve, që flasin gënjeshtra me hipokrizi, të demaskuar në ndërgjegjen e tyre. Të dam kosur në ndërgjegjen e tyre, të cilët do të ndalojnë martesën dhe do të urdhërojnë të mos hani ushqime që Perëndia i krijoi, të merren me që që merren me falënderim nga ata që besojnë dhe e njohin të vërtetë, Sepse çdo krijesë e Perëndisë është e mirë dhe asgjë s'është për t'u hedhur nëse merret me falënderim. Sepse është shenjtëruar nga fjala e Perëndisë dhe nga lutja. Duke u propozuar këto gjëra vëllezërve, ti do të jesh një shërbyes i mirë Jezus Krishti. I ushqyer me fjalën e besimit dhe të mësimit të mirë, që ke kuptuar plotësisht shmangu pra nga përralat profane dhe të të vjetërve. Edhe ushtrohu në perin dhe sepse ushtrimi shtrimi trupit është i dobishëm për pak gjë, kurse perin dhe është i dobishme për qëto gjë, sepse përmban për emtimin e jetës të tanishme dhe të ta asaj që do të vi. Kjo fjallë është e sigur dhe e denjë, për të u pranuar në qëto mënyrë. Për këtë dhe në fakt, ne po mundohemi dhe na sepse kemi shpresuar në Perëndinë e gjallë, që është pëtimtar i gjithë njerëzve dhe sidomos i besimtarëve. Urdhëro këto gjëra dhe mëso këto gjëra. Askush të mos e shpërfill moshën tënde të re, por bëu shembull për besimtarët në fjalë, në sjellje, në dashuri, në frym, në besim dhe në dëlirësi. Kushtoju besimit, këshillimit dhe mësimit derisa të vijë mos e lër pastore dhuntin që është në ty, e cila është vënë me anë dhën me anë të profecisë dhe vënien e duarve të nga ana e pleqësisë. Kujdesu për këto gjëra dhe kushtoju atyre tërësisht që përparimi i yt jetë i dukshëm për të gjithë. Ruaje veten të tënde dhe mësimin që ndron në këto gjëra, sepse duke vepruar kështu do të shpëtosh veten nga ata që dhe ata që të dëgjojnë. Letra e parë e Timoteut, kapitulli 5. Mos e çorto ash për një plak, por këshilloje si atë Dhe më të rinj si vëllezër. Plakat këshilloi si nëna, të rejat si motra me plot lirësi. Nderove jushat që janë me të vërtetë të veja. Por në qofë se një e vej, ka djem e nipa, këta le të mësojnë më parë të tregojnë përëndesh mëri ndaj ja atyre të familje së vetë, dhe tu ashtë përblejnë për të tyre, sepse kjo është e mirë dhe e pëlqyëshme për para përëndis. Dhe ajo që është me të vërtet e ve, dhe kam betur e vetë me e ka shpresën të këpërëndia, dhe që në lutje dhe në të falura natë e ditë. Ndërsa ajo që jeton e shturë ndonë, se ronë është e vdekurë por o si ti edhe këto gjëra që të jenë të patë me Por në qofë se dikush nuk kujdeset për të vetët dhe më tepër për për ata të shtëpis, a je ka më besimin dhe është më i keqë se një jo besimtar. Një e ve të registrojet në listën e vejushave, po të jetë por të jetë jo me ere se 6-10 të vjetëse, të keqën bashkëshorte e një burit të vetëm, dhe të ketë dëshmin për vepra të mira, që i ka rritur fëmijët saj pa pritur të huajt. U ka lar ka pritur të huajt, ja u ka lar këmbët shenjtorve, ka ndihmuar nevojtarët, i është kushtuar vazhdimisht çdo vepre të mirë. Por mos i si pranove yushat më të reja, sepse duke u dhënë pas dëshirave të tyre, ngrihen kundër Krishtit dhe duan të martohen duke të rrequr mbi vete një dënim sepse kanë shkelur besimin e parë ma di ato mësojnë të jenë për tace, duke shkuar shtëpi më shtëpi, edhe jo vetëm për tace, por edhe lafazane dhe kundërshtare duke fonur për gjërat të kota. Dua pra që vejusha e reja të martonë, të kenë fëmi, të benë zonja shtëpije, dhe të mos i japin kundërshtarit as një shkak për të përfolur, sepse disa tashma defijuan për të ndjekur satanin. Në qovë se ndonjë besimtar ose besimtare ka vejusha, leti ndihmoj e të mos bërën barë kishës, e cila mund të ndihmoj ato që janë me të vërtet të veja. Plesht që e drejtojnë mirë parasin e kishës, le letë nderohen dyfish, sidomos ata që mundohen me fjal e me mësim, sepse shkrimi thot, mos ja lidhkojnë kaut që shinë në lëmë, dhe puntori e ka hak më ditjen e ti mos prano as një padi kunder një plaku, veç se kur ka dy ose tre dëshmitar. Ata që më katojnë qortoj për parat gjithve, që edhe të tjere të kenë frik. Unë të vë në bej për para perendis, dhe Zotit Jezus Krisht dhe Engjive të zgjedhur, që ti zbatosh këto gjëra pa para gjykime dhe mos bej as gjemë anësi. Mos i vërduart as kujt me ngujt, dhe mos u bëj pjestar në mëkatet e të tjerëve, ruaj e veten tënde të pastër. Mos pime uj për përdor pak verë për somakun tëndë, dhe për së mundit e tua të shpeshta. Disa njerëzve, mëkatet u duken sheshit, edhe për para gjyqit, nërsa të tjerëve u duken më pas. Gjithashtu edhe veprat e mira duken, por edhe ato që janë ndryshe nuk mund të mbeten të fshehura. Kapitulli 6 të gjithë klevrit që janë në zgjedh, le ti çmojnë zotrinë të tyre të denj për çton deri. Që të mos shuhet, shuhen em që të mos shuhen emri i perëndis dhe doktrina. Edhe ata që i kanë zotrinë besimtar, të mos i përbuzin sepse janë vëllëza, por tu shërbejnë edhe më mirë, sepse ata që kanë dobi nga shërbimi i tyre janë besimtar dhe të dashur, mëso këtë gjëra dhe i këshilo. Në qovë se dikush mëso një doktrin tjetër dhe nuk ndjekë fjalët e shëndoshat të Zotit tonë Jezus Krisht dhe, doktri... dhe doktrinën si pas përëndi shmëris, a imbajet me të madhë dhe nuk di asja. Por vuan nga mosbindja, vuan nga sëmundja e grindjes dhe e të zenit me fjani për nga lindin smira, grindja të shtenat, dyshimet e këqia. Detajet e kota, debatet e kota, debatet e kota të njerëzve me mëndje të prishur dhe të shterur nga e vërteta, sepse mendojnë se përëndishmëria është burin fitimi, lagohë për e këtyre. Përëndishmëria është një mjetë që siel dobi të madhe, kur njerë ju kënachet me aqësaka. Sepse ne nuk kemi asë gjë me vete në këtë botë, dhe është e qartë se prej saj nuk mund të marrim gjë me vete. Por kur kemi të shfarë të hamë dhe të veshim, të jemi të kënaqur me kaxë. Por ata që dëshirojnë të pasurojnë bje në tundim, në lak dhe në shumë pasionet të parësyshme dhe të dëmshme, që i plandosi njerëzit në rënim dhe shkatëri. Sepse lakmia për para është rënja e të gjithë të këqijave. Dhe duke e lakmuar atë fort, disa u larguan nga besimi, dhe dhe përtuan veten e tyre në shumë dhimbje. Por ti o njeri i përëndis, hiqë nga këto dhe në tishtë drejtsin, besimin, dashurin, zëmër dhe zëmër butësin. Lufto luftën e drejtë të besimit, rok jetën e përjetëshme, në të cilën u thire dhe për të cilën ke bërë rrafimin e mirë të besimit për para shumë dëshmitarve. Por të përgjërojmë për para përëndisë, që u je pjetë të gjithë gjërave dhe të krishtit Jezus, i cili duke dëshmuar për para pondë shpilatit dhe një, dësh, dha një dëshmi të mirë besimi. Ta ruash këtë urdhërim, pa njolla e pa të meta, dhe i sa të shfaqet Zotë ju njëzus krisht, që në kohën e caktuar, do të atregoj i lumi e i vetmi sundimtar, mbreti mbretërve dhe Zotë i Zotërve, a i që i vetmi e ka pa vdekshmërin dhe ri në drit të pa frushme, të cilin as një njëri nuk e ka par kur dhe as mund të asho ati qotë nderi dhe pushteti për jetëshëm. Amen. Por ositit të pasurit e kësaj bote, të mos jenë krenar, dhe të mos e mbajnë shpresat në pasurit, që është e pasigurt, por në përëndin e gjallë, i cilin a jebë gjithë shka bujarisht për ta gëzuar. Të bëjnë të mira, të bëhen të pasur në vepra të mira, të jenë bujar dhe të gatshëm për të dhënë, duke u mbledhur si duke i mbledhur si thesar në një themel të mirë për të ardhmen, për të arritur jetën e përjetshme. O Timote, ruaj atë që të është besuar. Mos u shmang nga fjalët e kota dhe nga profane dhe nga kundërshtimet e asaj që quhet në mënyrë të rremë e shkenc, të cilën e përfaqsuan disa dhe dolën nga besimi. Hiri qoftë me ty. Amen. Lecuam letrën e parë të Timoteut. Unë ju bekoj në emrin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, që fjala e Perëndisë të shkruhet mbi pllakat e zëmrave tuaja të shkruhet në mendjen tuaj dhe të shpallet si një shpat me dyte nga goja juaj në emrin e Jezus Krishtit. Amen.